Ecën rrugës dhe një trung peme të ngjason me një portret kërcnues, ul kokën dhe pelgu aty pran duket sikur përmba një hije të mistershme, e ngre lart dhe reja ka format e një personazhi të filmave vizatimor. Asgjë për t'u shqetësuar, sepse i ndodh pjesës më të madhe të njerëzve. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Dukuria për të identifikuar fytyra njerëzore ose kafshësh në sende ose peisazhe natyrore studiohet prej kohësh nga shkencëtarët që i kanë dhënë këtij fenomeni termin pareidoli. Një hulumtim i fundit i Universitetit të Marylandit i botuar nga Akademia e Shkencave Amerikane jep tashmë detaje të reja dhe interesante. Studimi ka përfshirë pothuajse 4000 persona të rritur, të cilëve u janë bërë pyetje të ndryshme mbi perceptimin e disa prej këtyre figurave. Jo pa habite, 10% të kampionit ka rëfyer se fytyrat perceptoheshin si meshkujtërinj. Në 34% të intervistuarve, fytyrat tregonin arktim dhe lumturi, në 19% pamje neutrale, ndërko që në pjesën tjetër ishin të trishtuara ose kërcnuese. Si pas autorve të studimit, rezultate tregojnë se elementet e nevojshme për iluzionin e perceptimit të një portreti njerëzor nuk mjaftojnë për evidentimin e një fytyre femrore dhe si pasoj një portreti rimashkullor mund të cilësohet si portreti më i thjesht në komunikimin social. Pse ndodh kjo, ende nuk dihet me saktësi. Si pas ulumtimeve të Universitetit të Sydney në Australi, pareidolia mund të jetë pjesë e mekanizmit të mbijetesës që trashëgojmë nga kafshët, që na ndihmon për të kuptuar fytyra që janë miqësore nga ato që përbëjnë rrezik në një kohë të shpejtë. Edhe pse një eksperiencë e tillë ndodh në pjesën më të madhe të njerëzve, raste ku përditshmëria kthehet praktikisht në një botë plot fytyra që na rrethojnë, mund të jenë edhe indicie të një problemi më serioz, si për shembull skizofrenia.